Të na nuk ka skenar, nuk ka skenar. Skenar mund është me qujtë kuja jep detyrat edhe mund po, me ditë me pëllë qështë për reagon. Me lujtë sot atë a diska po. Pash një farë këta me gju ligjore, këpër me e thotë pseudo reality, dhe më thonë kur gjithë shka është realitet, po në fakt ja ke jep detyren për më shkun qatë rrugë. Qaj është? Tjera skenare bon kështu, më zbon ashtu për se cilin veç e veç, të na nuk ka. Jo pëse nashta s'kisha dasht, po ti sa dush me bo plane në përdhoma të rëfimeve, dhomë të kuqe në i thojmë, herdo kur doj, ka me dalë me kalzum, ka thonë kështu dhe ka bo ashtu. Po. Nuk iman në goja ora të kuqe sa për atë punë dhe shumë ma pak e rëzikshme është nëse ti lehen me bo ata veç ka dojnë. A ka lojnë atash? Po të regoj që lojnë a ka. Se cila sezon, dikon sezonin tjetër me kryu lojtarë, tri e matë mirë të cilët nuk jenë morë realë.